Rrugët e vendit janë përgjakur sërish, kjo si pasojë e ngjarjeve rrugore të regjistruara përgjatë muajit gusht. Kështu, në 13 ditët e para të këtij muaji, në të gjithë vendin u regjistruan 73 aksidente, ku fatkeqësisht u shënuan 15 viktima. Shkak për regjistrimin e këtyre shifrave është bërë sërish sjellja e papërgjeshme e shoferve që pavarësisht kontrolleve të shtuara nga ana e policisë rrugore, vijojnë të mos respektojnë normat e sjelljes në rrugë. Kjo tablo e rënd vjen në një kohë kur masat ndëshkuese nga ana e uniformave blu janë shtuar sidomos për shkeljet si parakalimet e gabuara dhe shpejtësia te normave të lejuara. Kështu, vetëm për kontrollet e ushtruara këtë të njëjtë, në të gjithë vendin u ndëshkuan 561 shofer për parakalimet të gabuara, 479 për përdorim të celularit dhe 235 për mosvendosje të rripit të sigurimit. Më problematike situata paraqitet në zonat bregdetare dhe akset lidhëse me to, ku sipas policisë, lëvizja e mjeteve është shtuar, kjo edhe për shkak të turistëve që vizitojnë vendin gjatë sezonit veror. Ndërkohë, problem shqetësues vjen të mbetet konsumimi i alkoolit nga ana e shoferve që gjatë sezonit veror ka një tendencë në rritje, shkelje kjo që ka çuar në pranga një numër të lartë drejtuesish automjetesh.